Banorja Big Brother VIP Kosova 2 Edona James ka komentuar lojën e Ylli Dervishit brenda. Ajo me tjerash ka folur dhe për prishjen e raporteve me bukuroshen gjakovare, Santiana Malokun. Tani është fundi shoqërisë tonë, duhet ta kisha marrë me kohë si vendim. As që merre me të, tha fillimisht Malokun. E njëjta më pas vazhdoi, nëse merre me të, hajde të gjithë më përshtyni në fytyrë, një nga një siç jeni. Debati mes Bucit dhe Santianës ka vazhduar goxha, gjatë me debatet, ata kaluan dhe në nivelin e vënjes së epiteteve ndaj njëri tjetrit, ndonse raporti i tyre ka qenë shumë i mirë. Ti je mashtrues, ti dy fytyrësh, ti manipulues dhe besprer, ju drejtua bukuroshja gjakovare. Ndërsa Buci e pyeste, më trego se pse jam besprer, pse nuk po rrim me ty, un krej gjërat i kam mësuar ty, javën tjetër do të përcjell ty. Nuk mundesh të më përcjellësh kurrë. Kjo është vetëm në ëndrat e tua. Ti je si ganiu, kërcen si tupan, një kundërpërgjigj Santiana. Maloku dhe Dervishi që nga fillimi janë diskutuar nga të tjerët për marrëdhënien e tyre. Ata madje u tha se kanë ndjenja për njëri tjetrin, ndonse një gjë e tillë u mohua.